Zgjedhjet më të fundit për pushtetin lokal, përveç debateve të zakonshme politike në Shqipëri, rihapën një çështje që dukej prej disa kohësh e mbyllur: Himarën. Gjithçka nisi me vizitën e kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis, i cili zgjodhi të zbres në 22 dhjetor 2022 në këtë zonë, edhe pse shteti shqiptar, që prej krijimit të tij nuk e ka njohur asnjëherë zyrtarisht si minoritare. Një kandidim i shumë debatuar dhe gjithë historia që rrodhi më pas ndezën sërish përplasjet mbi një ndër qendrat më të vjetra të bregdetit jugor shqiptar. Përplasje politike, akuza, mendime të ndryshme, shpluhurosje dokumentash. Tema të tëra u trajtuan për këtë çështje në studiot televizive. Por për te i tyre, pak ose as pak, përmendet një fakt i gjallë që lidhet me Himarën dhe gjithë fshatrat e tjerë për rreth saj. Pikërisht për këtë arsye, kemi zgjedhur të rikthejmë një temë, por duke e pasuruar sigurisht me shumë fakte të reja, të dhëna e dokumenta të panjohura. Bëhet fjalë për Vila Badesën, një fshat, thuajse një qytez, e cila ndodhet në Itali dhe që është krijuar në shekullin e 18 vetëm nga Himariotët. Por pse ky vend është i rëndësishëm? Çfarë qëndron pas tij? Vila Badesa është krijuar nga një zhvendosje banorëve të Himarës dhe fshatrave të saj në vitin 1743 në shekullin e 18. Pra, nëse kërkon të zbulosh Himarën e sotme, mbi emrat që gjenden edhe këtu, edhe për te i detit, historinë e vërtet të tyre, trashëgiminë dhe kulturën, Vila Badesa në Itali është një arkiv e gjallë. Dhe ne pikërisht të arkiv do të rihapim, këtë arkiv ku nuk kanë hyrë duar për ta deformuar. Vila Badesa identifikohet si zona më në veri, ku sot jeton një komunitet i vjetër shqiptarësh. Jemi rreth 40 kilometra nga qyteti i Peskarës dhe diçka më shumë se 2 orë nga kryeqendra e Italisë, Roma. E gjithë rrugica kryesore, e cila përshkon Vila Badesën, është dekoruar me flamuj kuqezi, me shqiponjën që ruan formën e saj arkaike, ashtu si që kanë sjellë të parët e banorëve të këtushëm nga zona e Himarës. Gjithmonë në Shqip flitej, të vjetrit e më parëshëm flisnin gjithmonë në Shqip. Mbi emri im në italisht është Gjoni, ndërsa në Shqip, Gjoni. Familia ime vjen nga Shqipëria, unë nuk kam qënë kur atje. Jo, no, tata ime. Tata im, e lui ha fatto l'interpreti in albanese, in Albania. Mio papà, papà mio, è stato in Albania. Baba e ka bërë përkthyesi në Shqipëri gjatë luftës së parë botërore. Këtu kanë qënë të gjithë shqiptar. Vete manche de dula e kanë grinë petula farë. Mama, mama. Mamaja ime fliste shumë mirë shqipë. Molto bene l'albanese. Por si erdhën këtu në shekullin e 18, këto familje shqiptare nga Himara, si e ndërtuan këtë qendër në zemër të rajonit të Abruzos, Vila Badesën. Përse kjo zhvendosje e vonë, krahasuar me ato të njohura të arbëreshve, që rrugtuan drejt jugut të Italisë, diku në fundin e shekullit të 15 dhe në ato të 16. Çfarë ka ndodhur në atë kohë në zonën e Himarës, që i detyroi të gjitha këto familje të rinisin jetën e tyre për te i detit? Primi sono arrivati nel 1743. Të parat ishin 18 familje, përfshirë ato të priftit.
dhe erdhen nga Brindisi, sepse mbërritja e tyre u organizua nga oficer të regjimentit Maqedon, që sollën këtu të afërmit e tyre. Ata erdhen në Brindisi, ku kanë qëndruar 40 ditë, apo diçka më shumë. E pastaj u sollën në Villa Badesa. Tre oficerët që i prisnin ishin Demetrio De Micheli, Konstantino Vlazi dhe tjetri ishte kapiten Pali, dhe i sollën në këtë vend. Aspetta, Konstantino Vlazi, e l'altro era Palli, capitano Palli. Sono venuti da Nivizza, da Picheras forse per l'ultimo, San Vasili, Lukova, Imara. Ata erdhën nga Nivica, Picherasi, Shën Vasili, Lukova dhe Imara. Këto dihen si fshatra, pra nga i gjithë bregu. Ata janë takuar në Picheras, nuk besoj se familjarët njeheshin më parë. Dhe si pas dokumentave, kanë shkuar drejt Sarandës. Udhëtuan me një anije nga aty drejt Brindisit. Unë di për shëmbull që shumë pak familje mbetën në Picheras. Shumica erdhën në Itali. Karlo i III i Borbonit, si falënderim ndaj trimërisë dhe rezistencës që oficerët e tij kishin treguar ndaj Osmanëve, tërhoqi familjet e tyre, siç edhe ata i kërkuan. E poi loro non hanno voluto essere pagati, però hanno voluto avere le famiglie qui, così dissero. Karli III i Borbonës, i cili rrithte nga një familje e njohur fisnike, është padyshim një ndër mbretërit më të fuqishëm në shekullin e 18. Për më se 25 vjet, ai drejtoi mbretërinë e Napolit. Me shqiptarët krijoi një lidhje të veçantë. E shfaqur kjo edhe përmes një formacioni ushtarak të fuqishëm, të emërtuar Regjimenti Mbretëror Maqedonas apo Ilir. Ne nuk kemi një studim të mirëfillt, por duket që reparte permanente të shqiptarëve në territoret e mbretërisë Napolit për shkak të aftësive që ata kanë pasur, se ne gjejmë kudo në frontet e luftrave. Shqiptarët dhe repartet atyre që i themi stratjot. Dhe në vitet 1720, gati 20 vjet për para se të shkonin emigrantët në themelimin e fshatit Villa Badesa, pra 20 vjet për para, në nënmbretërinë e Napolit është krijuar ajo që quhet reparti ose regjimenti Maqedoni Shqiptarëve. Oficerët, ashtu si ushtarët, ishin shqiptarë, përfshirë ata që drejtuan për në Itali, banorët e Himarës dhe emrat e cilëve, si pas studiuesve, u latinizuan më vonë. Dhimitër Micheli, Konstantin Vlashi dhe Kapiten Pali i prinë familjeve nga fshatrat e Himarës drejt Villa Badesës në Itali. Ata ishin oficerë të këti regjimenti special të Karlit të III. Në këtë regjiment, ne gjejmë në mënyrë tradicionale që shkojnë, sepse i gjejmë edhe më pas, kryesisht shqiptarë nga këto krahina, nga këto zona, nga Labria, nga zonë Gjirokastrës dhe Imarës, si përmendet shpesh me një emër, me që largoheshin nga brigjet ku qyteza ishte Imara, është nga Himara. Ata janë larguar dhe fillimisht, si të gjithë emigrimet e tjera, përderisa territoret e jugut të Italisë ishin nën mbretin Bourbon, mbretëria e Napolit, ata shkojnë në Puglia, mirë po në zonën ku i kanë caktuar fillimisht, ata janë ankuar sepse thotë ne nuk mund të rrim këtu, këtu s'ka ujë. Kjo është arsyeja që të ardhurit pas ndalesës së parë në Puglia, të pakënaqur, janë zhvendosur më thellë në territorin e Italisë. Një nga dokumentat thotë që janë detyruar siç kanë qenë të udhtojnë për gati 16 ditë derisa të shkojnë në vendin në Pianeta, që quhet ose vendi ku është sot ngritur fshati i Villa Badesës. Sipas dokumentave, kur të parët mbërritën këtu në këtë zonë, ajo ishte krejtësisht e boshtë. Përveç një ndërtimi të izoluar, Karli III i dhuroi familjeve të oficerëve të tij rreth 320 hektar tokë. Për më tepër, a i bëri të mundur që ata të kishin të gjitha mjetet e nevojshme për të zhvilluar bujësin. Dhe akti mbretëror me që ju më pyetët për atë, tregon që u është dhënë kjo sipërfaqe prej 320 hektarësh,
është interesante për të ardhur në ndihmë njerëzve që vetëm marrin një copë tokë dhe asgjë tjetër, u ka dhënë 3000 piastra floriri si ndihmë të parë, të dhuruara nga mbreti Karl i III Bourbon, dhe në të njëjtën kohë i ka zhveshur nga taksat për 20 vjet. Domethënë ata do të punojnë, do të kenë produktet e tyre, por nuk do të kenë asnjë detyrim, asnjë lloj takse nuk do të derdhin për shtet, për mbretërinë, për shtetin e asaj kohe. Sa i takon emrit Vila Badesa, vetë studiuesit e këtij komuniteti, përmendin hipotezën e një mësuesi e studiuesit e njohur në të gjithë zonën e Bregut, të ndjerit Minella Gjoni. Ai mendon se të larguarit e morën këtë emër nga një vend banim shumë i vjetër ilir, i njohur me toponimin Badhra. Sigurisht rrugëtimi këtyre familjeve drejt Vila Badesës dhe vendosja e tyre në Itali nuk ishte e rastësishme. Në vazhdimsi, popullata e krahinës së Himarës kishte krijuar një lidhje të drejtë për drejtë me fuqitë mëdha të përtej detit, siç ishin venecianët. Dhe ky është element që verifikohet lehtësisht nga dokumentat e periudhave të ndryshme. Himara është vendi ku djali i Skënderbeut, Gjon Kastrioti, zbriti në 1481-shin nga Italia për të rinisur një kryengritje të madhe anti-osmane. Lidhja që u krijua ishte aq e fortë sa banorët rreth 100 vjet më pas, në një letër që i dërgojnë Papa Gregori të 8, rreth vitit 1577, e cilësojnë veten bi të Kastriotit. Në vitin 1602, ky tjetër dokument dëshmon për banorët shqiptar të Himarës dhe pozitën e tyre në atë kohë. Njëjt edhe në vitin 1644, kur në këtë letër John Bigili nga Dhërmiu, përveç se lajmëron venecianët për mbërritjen e ushtrisë osmane, shkruan se shqiptarët e Himarës ishin gati për luftë. Në shekullin e 18, banorët i shkruajnë një letër edhe Elizabeta Petrovnës, caresh e Rusisë, ku shprehen se gjuha e tyre është ajo shqipe, si në të gjithë Shqiprinë e kohës. Vesh të tjerash përcaktojnë se më të diturit flasin edhe gjuhën italiane atë greke, dhe kjo lidhej me tregtin që kryhej në ishullin e afërt të Korfuzit. Pra vetëm në shekullin e 18, popullata e këtyre anëve vetë shkruan se paria flet edhe italisht e greqisht, sa ko ishulli i Korfuzit ishte zotrim venecian për rreth 400 vjet. Kimariotët që kryenin tregti apo vendosnin familjet në rast të luftrash me administratën, ishin të detyruar të komunikonin në gjuhën italiane. Në ndërkohë nga shekulli i 18 mëtej, për çështje shkëmbime shtrektare, një pjesë e vogël ka nisur të flasin edhe gjuhën greke. Këto fakte përmend edhe ushtaraku e studiuesi britanik William Martin Leak, i cili thekson se ata që merreshin me tregti flisnin italisht e greqisht, ndërsa gratë nuk flisnin asnjë gjuhë tjetër përveç asaj shqipe. Kjo është arsyeja për cilën në 1743-shin, ku shumë familje himariote udhëtuan drejt Italisë, ato nuk kishin asnjë fije dyshimi për identitetin e vërtet të tyre. Dhe nuk përfundon këtu, sepse ka të dhëna të tjera që ruhen në Vila Badesa, madje edhe më të drejtë për drejta. Por cilët ishin mbiemrat e këtyre familjeve që themeluan Vila Badesën? Për fat, këto të dhëna janë ruajtur në regjistrat e kohës, përmes të cilve sigurisht mund të kuptohet më qartë struktura e Himarës në shekullin e 18. Eri përsëris janë të dhëna dokumentare. Cognome e cognome sono stati poi italianizzati perché prima aveva Mbiemrat janë italianizuar sepse më parë kishin preardhje origjinale të paraardhësve të tyre. Kemi për shembull familjen Spiro, Duka,
Kishim Priftin Dimitër Athanasi, që i përkiste fisit Vlashi. Pastaj kemi Giovanni Spiron, kemi Dimo Lesin. Kjo familje me shumë gjasa ka ardhur nga veriu i Shqipërisë. Dimo Andrea, Spiro Andrea, Martin Lesi, kemi edhe Gumat, edhe këta ishin shqiptar. Kjo familje këtu tashmë është shuar, sepse nuk patën pasues meshkuj dhe humbën. Në Villa Badesa nuk është më askush me mbiemrin Guma. Sono sposati, ma poi non hanno avuto figli maschi e la stirpe si è estinta. Qui a Badesa non c'è più nessuno che si chiama Guma. Unë mund t'i citoj mbi emrat dhe t'i them konkretisht të marrë nga regjistri kishës, nga baptisterë, sepse gjithë lindjet regjistroheshin në kishë dhe në regjistrat e kishës të baptisjes ose të pagëzimit, regjistrat e pagëzimit e të në Shqip, shënonin të lindurin, emrin që vihej, prindrit e ti, vendbanimin e tyre, po jo rallë në gjejmë edhe etnitetin e tyre. Në të gjitha raste shënohen albanezi. Regjistri e mbiemrat Gjini e Gjoka, Varfi e Zhupa, Dhima e Derivrana, Pali, Gjika, Andrea, Guma e Mëtej. Të gjitha këto familje kanë qenë pjesë e zhvendosjes nga fshatrat e Himarës drejt Italisë, ku janë identifikuar qartësisht si shqiptar. Gjithçka është shkruar dhe ruajtur në dokumentat përkatëse, e zeza mbi të bardhë. Nuk gjejmë një lloj komësie tjetër në këtë emigrim të madh të këtyre krajinave. Të gjithë vetë deklarohen, dhe s'ka arsye pse të ashtu, albanezi. Por jo vetëm regjistrat e kishës. Duke qenë se mbretërit, siç ishte ajo e Napolit, funksiononin mbi rregulla të forta e të qarta. Veç regjistrave kishtar, ka edhe të tillë notarial, siç emërtoheshin, përmes të cilëve regjistrohen të dhënat zyrtare për të ardhurit në territorin e mbretërisë. Atë na i evidentonte çdo lloj emigranti, po edhe ku vendosej. Në regjistër ka disa kolona ku pasqyrohet emri, mbiemri, atësia e profesionit i emigrantit. Çfarë ishte? Ishte bujk, ishte blektor, ishte artizan, ishte këpucar, ishte marangoz dhe krahas saj shënohet prona që ai kishte. Dhe krahas saj shënohet në të gjithën kohë nga vinte dhe komësia. Në pjesën më të madhe evidentohet komësia. Në të gjitha rastet ne të këtij grupi emigrant, po sikurse edhe të tjerëve, kemi të qartë albanezi. Këto janë dokumenta me këto nuk mundet as të flitet ndryshe, as të thuhet ndryshe. Them çfarë është aq më tepër që në vitet 1700 as kishin lindur nacionalizëm dhe as i shkonte njeriu në mendje për problemet nacionale si që shpesh grinden sot. Pra këto janë dokumente të virgjera. Mbi emrat janë Leshi, janë Andrea, janë Vrana, janë Gjoka, janë Gjika, janë Zhupa, Varfi, Guma, Gjini, Nika, Duka, Vlashi, Pali, Mihali, Dhima dhe Zaho. Sot në qytetin e Himarës, ende i gjen një pjesë të mbiemrave, si që janë ato Gjoka, Guma, Duka, Gjini, Dhima e mjaft të tjerë. Disa tregojnë identitetin e vërtet, të tjerë jo, edhe pse si dëshmojnë faktet e nënvizuara nga dokumentat, para arsit e tyre, apo edhe kushurind, nëse mund të thuhet kështu, që jetojnë sot në Itali, ishin dhe janë të gjithë shqiptarë. Pjesa tjetër e mbetur e mbiemrave të ruajtur në dokumentat e kohës i përkasin familjeve të zhvendosura nga fshatrat e tjerë të krahinës së Himarës, kryesisht nga Piqerasi, nga ku vinë shumica e tyre. Bile të gjithë, pa përjashtim, sepse gjuha mbijetoi, flasin vetëm shqip, nuk kanë një dialekt ose një gjuhë tjetër. Mio padre Di Lazzaro Giorgio. Baba im quhej Giorgio Di Lazzaro,
mamaja Gjozepina dhe Mikeli. Të dy ishin arbëresh. Të moshuarit vetëm Shqip flisnin mes tyre. I mbaj mende dhe unë. Që prej kohës kur erdhën latinët, Shqiptarët e vjetër mes tyre flisnin vetëm në Shqip, sepse nuk donin që të kuptoheshin. Marrëdhëniet fillimisht nuk ishin të mira. Nuk e bënin se ishin të këqinj, por donin të ruanin gjuhën e tyre, traditat dhe kulturën e tyre. Këtu kishte vetëm Shqiptar. Italianët erdhën më vonë. Prima erano solo loro poi in questo paese. Si shtregojnë vet banorët e Vila Badesës, vendbanimi ka patur dikur dy porta hekuri, në hyrje dhe dalje të tij. Kjo ishte një formë zgjedhur nga të parët për të mos lejuar lëvizjen këtu të huajve, që nuk i përkisnin komunitetit shqiptar. Traditat këtu ishin aq të forta, aq ekstreme, sa shqiptarët e vjetër nuk i lejonin martesat me italianët, dhe aq më pak që familje italiane të vendoseshin në këtë fshat. Kjo sigurisht vlente për të gjitha komunitetet. Shqiptarët lejonin, vendosnin të martoheshin vetëm me shqiptar të tjerë, si forma e vetme për të ruajtur traditat. Mia nonna raccontava che si sposava. Gjyshja tregonte se shqiptarët martoheshin mes tyre sepse nuk i donin latinët. Më pas një vajzë u dashurua me një djalë të një fshati këtu pranë, rreth 3 kilometra më larg, dhe u largua me të. Nga aty filloi që tradita e vjetër të thyhej dhe nisën martesat mikse. Ka patur dy porta më parë këtu në Vila Badesa, sepse shqiptarët nuk donin që të hynte askush. Ato qëndronin të mbyllura. Unë kam lindur në vitin 1940 dhe në atë kohë fshati ishte hapur dhe italianët kishin filluar të vinin. Già c'erano molti forestieri. Molto chiusi, testardi. Shqiptarët ishin shumë të rezervuar, kokfort. Unë ja them edhe sot bashkëshortit tim. Shqiptarët nëse kanë një ide apo mendim në mendje, nuk ndalen. Edhe vajza ime ka karakterin e të atit shqiptar, thot gjithmonë, ne dalojmë nga të tjerët, ne, vetëm ne, flete dhe ajo gjithmonë. Ci distinguiamo noi, sempre con il noi. Por nëse ky komunitet i ka patur traditat kaq të rëndësishme, si humbi gjuha shqipe, sepse sot në të gjithë Vila Badesën, askush nuk flet më në Shqip. Sipas dëshmive, ndryshimi ka nisur të ndodhë gjatë luftës së dytë botërore, ku shumë familje për shkak të krizës ekonomike u zhvendosën sërisht, këtë herë drejt Europës qendrore, Amerikës, Argentinës e deri në Australi. Kjo bëri që ndarjet të tilla, të ruajtura fort deri atëherë, të zvogëloheshin aq shumë, sa më së shumti në shekullin e 20, martesat me italianët u bën më se normale. Pas vendosjes në Vila Badesa, edhe të familjeve italiane, martesave të përziera dhe mungesës së një shkolle në Shqip, gjuha nisi të bjerret. Këtu gjërat ndodhen madje më shpejt, për shkak edhe të largësisë së madhe që ky fshat i jetuar nga shqiptarët ka nga pjesa tjetër e vendbanimeve arbëreshe, të vendosura në jug të Italisë. Gjuha u ruajt në komunikim me njëri tjetrin, por me kalimin e kohës, gjithçka u zbe dhe shqipja humbi. Gjuha shqipe është folur deri në 1936-ën masivisht. Më pas gjejmë disa familje edhe në vitet 50. Më pas asgjë. Gjuha u humb. Shqiptarët martoheshin mes njëri tjetrit sepse nuk donin të humbisnin traditat, por edhe për çështjen e pronave.
Ata kishin shumë toka këtu dhe nuk donin që këto t'i ndanin me të huaj. Gjyshi im mori një bashkëshorte nga një fshat italian këtu afër, por stërgjyshja ime nuk e donte, nuk e pranonte. Në asnjë mënyrë. Donte nuse në shtëpi një vajzë shqiptare, që të vinte nga familjet e tjera shqiptare që kishin ardhur këtu në shekullin e 18. Non la voleva, voleva che si sposassero tra di loro. Megjithatë në një pikë, shqiptarët e kanë ruajtur traditën e vjetër. Edhe pse për një kohë të gjatë, në Villa Badesa bashkëtojnë edhe me familje italiane. Në Vareza, vendet i kanë të ndara dhe lehtësisht të dallueshme edhe sot. Quando moriva una persona facevano dei canti. Dikur kur vdiste dikush në fshat, në ceremoninë mortore i këndonin e qanin duke i kënduar të gjithë jetën e tij në shqip. No, io personalmente non sono mai stato, mi sono promesso di andarci. Unë nuk kam qenë asnjëherë në Imar, por një pjesë e vogël e këtij komuniteti ka qenë. Ka shkuar edhe në Piqeras. Ne patjetër do të rikthehemi dhe do të shkoj edhe unë. Për ne rrënjët janë shumë të rëndësishme, sepse është gjaku ynë. Origjina jonë është nga ato rrënjë, një pemë pa rrënjë vdes, a më kuptoni? Pikërisht, për këtë arsye, ato janë shumë të rëndësishme për ne. Më dhem që kemi humbur gjuhën, më dhem shumë. Si, quello tantissimo. Quello tantissimo. Në maksimumin e tij, fshati ka patur mbi 700 banorë, ndërsa sot kanë mbetur diku 300 të tillë në mas të moshuar. Në qendër ngrihet busti i Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, i vendosur në mes vitet 70, ndërsa shtëpitë në mas dërmuese ruajnë karakteristikat e ndërtimeve të vjetra. Mes tyre, në pjesën më kryesore, dallohet kisha, e cila është ndërtuar në 1754, pra vetëm pak vjet pas mbërritjes këtu të tyre. Ajo është katolike, por e ritit bizantin, të cilit i përkasin banorët e këtushëm. Interesant është fakti se një prej ikonave të kësaj kishe, sipas studiuesve, është sjellë këtu nga zona e Himarës, që në vitin 1743 prej familjeve të para. Questa è l'icona che loro siamo sicuri che l'hanno portato dall'Albania. Kjo është ikona që ata jemi të sigurt se e kanë sjellë nga Shqipëria. Në radhën e parë është e shekullit të 15. Dhe banorët këtu kanë ardhur në shekullin e 18. Pra është e qartë se ajo ka ardhur me të parët e tyre nga vendi i origjinës. Sipas të dhënave që disponojmë ne, duket se kjo ikonë është sjellë nga manastiri i Piqerasit. Madje disa prej banorëve kanë vajtur ta shohin komunitetin e asaj zone. Për fat keq, ai manastir është thuajse i braktisur. Por ata e kujtojnë këtë emigrim përmes të cilit kanë sjell edhe këtë ikon kaq me vlerë. Të tjerat nuk dim nëse i kanë marrë gjithashtu nga andej, apo i përkasin pjesës së këtushme. Një pjesë e historisë së Villa Badesës gjendet në muzeun e këtushëm, ku veç të tjerash, është vendosur edhe një hartë që tregon lëvizjen e familjeve në 1743-shin nga fshatrat e tyre drejt Italisë. Janë të gjitha qendrat, nga Himara e deri në Shën Vasil, duke kaluar nga Piqerasi, që dëshmojnë në këtë hartë të riprodhuar në bazë të dokumentave të vjetra. Këtu janë vendosur objekte të ndryshme, copëza kujtimesh të shumë familjeve të Villa Badesës, se cila prej tyre fsheh pas vetes një gjurmë, një histori, një rëfim, që banorët janë përpjekur ta ruajnë në këtë muze të thjeshtë, por me kaq shumë vlerë brenda tij. È stato difficile inizialmente. Fillimisht ishte e vështirë të kishim një projekt, një vend të mirë ku ta ndërtonim këtë muze në pjesën historike të Villa Badesës.
Më pas, mbledhja e informacionit na mori disa vite dhe për këtë na ndihmoi prifti Lino Bellizzi, që ka qenë këtu për 40 vjet dhe ka shkruar një libër me shumë vlerë. Unë e kam nënën shqiptare. Familja e saj ishte shqiptare. Bjemri ka qenë Mili. Ne mendojmë se origjina ka qenë Mhilli. Sono di origine albanese. Il cognome infatti è Mili, probabilmente Mihili. Più che egoisti siamo, diciamo, më shumë se sa egoist, jemi të lidhur me rrënjët tona. I duam dhe pikërisht për këtë, kohën e lirë ne përpiqemi ta përdorim për të ruajtur sa mundemi origjinën tonë përmes informacioneve, dokumentave, duke u dhënë atyre vlerën e vërtetë që kanë. Nëse këtë nuk e bëjmë ne që kemi rrënjët, përse duhet ta bëjnë të tjerët? Perché se non lo facciamo noi che abbiamo delle radici, perché dovrebbero farlo altri? Mjaft prej fotografive të vjetra janë realizuar nga dy autorë shumë të njohur edhe në Shqipëri, siç janë Eduard Lear, piktori britanik, por edhe albanologu i njohur Maximilian Lamberts. Madje ky fundit edhe u thoi drejt Vila Badesës, jo pa qëllim. Ai kërkoi të studionte dialektin e vjetër të gjuhës shqipe që ruajnë në këtë fshat. Mediat italiane jo pak herë kanë pasur në qendër të kronikave të tyre Vila Badesën. Kjo për shkak të strukturës të rregjëse ndërtimore që kanë shtëpitë këtushme, të cilën banorët pretendojnë se kanë mbartur të njëjtë siç ka qenë në fshatrat e tyre në Bregdetin shqiptar. Traditat, duke nisur nga pagëzimet, tek martesat, ceremonitë mortore, festimet e ndryshme deri tek meshat e të dielave, kanë sipas studiuesve një karakter sa të ndryshëm nga ato italiane përreth, po aq edhe të vjetër e misterioz. Dal 1800-743. Kjo është një shtëpi shqiptarësh që nga viti 1743 është ndërtuar nga të parët e mi që kanë ardhur nga Shqipëria në kohën e pushtimit osman dhe e mbretërisë së Napolit. Të parët tan, të gjithë flisnin në gjuhën shqipe, por më pas, për fat keq, u humbën shumë tradita. Nuk kishim shkollë dhe me vdekjen e të moshuarve gjërat u bën të vështira. Nëna ime e kuptonte shumë mirë shqipen. Ka vdekur para 2 vitesh në moshën 94 vjeçare. Morta 2 anni fa al 94 anni. Le case degli albanesi un po' più benestanti. Të tilla si kjo këtu ishin shtëpitë shqiptarëve që kishin një pozitë më të lartë, general, kapiten e kështu me radhë. Ndërsa shtëpitë e vogla i përkistin atyre që kishin më pak para dhe ishin banor të thjeshtë. Kujtimet mbarten padyshim më fort nga të moshuarit, madje nëse gërvisht fare pak, ka prej tyre që ende ruajnë sobza të gjuhës shqipe. Mërmëngjes, buongiorno, mërënate, mërëmbrëm, lo zio si chiamava Gliaglio. La nonna mo non mi lo sape, lo so pure, per esempio, il bicchiere, ketchup, il vino verde, il pan buker. Kur i dëgjoj shumë fjalë shqipe, ndjej një si thirrje, një ndjesi që nuk di ta shpjegoj. Para disa vitesh këtu u hap një shkollë e vogël, ku vinte si mësuese një zonjë nga Tirana, që përpiqej të na bënte mësime në gjuhën shqipe. Por ne ishim shumë pak që shkonim. Unë jam rritur në këtë vend. Però ne eravamo pochissime. Fa ole il meri, mi mezzodi, lu tu per me fai d'ore, tani e mne ore. Certo che mi dispiace, perché ormai siamo pochi. Sigurisht që më vjen keq. Tani jemi pak,
ndaj dhe gjuha ka humbur. Këtu nuk e flet me njeri, vetëm ne kujtojmë gjërat vogla. Kur ikëm në Shqipëri 2 apo 3 vite më parë, nuk e mbaj mend mirë sepse jam shumë e moshuar. U thash të tjerëve, nëse vdes, atëherë duhet të më varrosni në Shqipëri. Se po i muaj, allora mi dovete seppellire në Albani. Sot, ndryshe nga shumë ditë të tjera, Vila Badesa nuk është e heshtur. Një festë e vogël, po zhvillohet në qendër të fshatit, ku marrin pjesë jo vetëm banorët e tij, por edhe shqiptarë të tjerë të ardhur në Itali pas viteve 90. Është jo pak të rejse të shohësh shkrirjen e traditave të vjetra me ato të sotme, vazhdimsin që vjen kaq natyrshëm mes shqiptarëve të këtushëm. Kjo veshje, të paktën se që njohim ne, përdori nga parar si tanë në ditët festive si kjo. Këtë e ka bërë motra ime duke ruajtur me besni kria të original. Shumë familje në fshat kanë bërë një të tjilë sepse ne kemi dëshirë t'i ruajmë e tregojmë tradita tona. Për fat të keq, shumë kanë humbur. Me gjitha të, ne jemi përpjekur sa mundemi t'i kalojmë brez pas brezi. Kjo sidomos sa i përket gatimeve tradicionale, që nënat shqiptare kanë gjithmonë dëshirë t'ja kalojnë vajzave të tyre. Si cerca di tramandarlo di padre di madre in figlia e via dicendo. Questo era tradizionale, questo che mangiavano quasi tutte le. Kjo është tradicionale dhe hanin të gjitha familjet e këtushme. Ne i quajmë tepsi. Ky është një ushqim i lashtë dhe tradicional që ne e kemi përdorur gjithmonë këtu në Vila Badesa. Mbi të gjitha më vjen keq se kur të shkojmë ne të moshës sonë, nuk do të jetë më askush që do t'i ruaj këto tradita. Unë ndoshta e kam në zemër sepse unë gjithmonë jam ndjer shqiptare dhe asnjëherë italiane. Sot më shumë se kur, banorët e Vila Badesës duan të rilidhin në mënyrë të vazhdueshme kontaktet me Shqipërinë dhe krahinën nga ku vijnë, Piqerasin, Kimarën, Shën Vasilin, Qeparojnë e të gjitha qendrat e banuara ku identifikohen rrënjët e tyre. Pavarësisht se i ndajnë shekujt, kanë humbur gjuhën e mjaft elementë të tjerë identifikues, ndjesitë mbeten ende shumë të forta. Ju direi a tutti, rispettate le vostre origini. Unë do t'i thosha të gjithve, respektoni originën tuaj, mos keni turp dhe kërkoni para arsit tuaj, sepse për mua është një respekt që duhet u bëjmë të parve tanë. Shpresoj shumë që një ditë të takohem me ta. Do të doja shumë t'i takoja të gjithve. Volentieri. Faleminderit. Come si fa? Così. Questo è un segno. Amo l'Albania. Nuk është e vështirë për të zbuluar himarën. Shpesh, nuk duhen shfletuar vepra e dokumenta të hershme, sepse ka ende dëshmi të gjalla, të drejtë për drejta, të ruajtura brez pas brezi në Vila Badesa. Këtu më shumë se kur, qartësohet ajo histori, që grupet të caktuara kanë dashur ta deformojnë, jo pa qëllim, por të vërtetat, sa do të zhyten, të goditen, të shtyhen, dalin gjithmonë në sipërfaqe. E kjo nuk ka lidhje me nacionalizmin ekstrem, kërcëllitjen e dhëmbëve, shtytjen dhe deklaratat e forta mes Tiranës e Athinës zyrtare, por thjesht dhe vetëm me të vërtetën. Shami, Dami, vjeni, vjeni, porta pure quello. Kjo është historia Vila Badesës, që ne risollëm me shumë dokumenta të dhëna të reja, por duke u mbështetur padyshim tek themeli, që janë dëshmitë e gjalla të këtyre banorëve. Dhe këto dëshmi kanë vlerë mbi gjithçka. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.